这是你，你买起来，还这边，你这你想，这礼拜，下礼拜这就，这个我把卡不去都卡不，这是。哎呀，咩别， Mirë. 啊你这里是多少？ Ku është befasia? Që mirë, mirë. A din që ka edhe befasi të keqe, jo gjithmonë befasia është e mirë. Okej? Edhe që thojnë, a din, shoku i mirë të kalzën drejt. Po, thojnë birë, e di që ai shoku i mirë është ai shok që të kalzën drejt, që ai Po, shoku që kalzën Qa drejt për du me është thonë, shok. birë, birë, qa për du me thonë është që nuk kam qare pa të kalzë drejt. E që me Okej. boj tash unë e birë. Që e birë? S'pe di që shme të thonë birë. Nuk, Thu je bibi? dje që si vakti, Ë? që tu jëm konë, Ë? edhe s'pe di që shme të thonë birë, për du të na shqetësohe shumë. Ma be birë më shëmtët, më shëmtët be birë, ma be se jetu mi shti edhe të birë. Qa u bo kalzë? Mës s'ka dek liri doni? Ja, be birë, jo, gëzim është. Atleti? Ja, ja, jo, birë, jo, jo, mimi birë. Mi ka dika. Jo, Mi ka dika. jo, për tratan. Po më po më trajton? E, mu po më trajton, e? Po, Gjigjen, e? po, Gjigjenën. po edhe kiqanë. Gjigje lushin. Edhe kiqi lushin treve. Po, birë. Familjen. Ti t'ju rujt, a din, mos po të nxen ai aty, ki haru që edhe ajo mundet me tradhtu ty. Që ku dul, birë, që ku dul? Që mimi? E, se është mimi birë. Mimi është a Jo, birë. jo, a jo, pesha- nuk ka mimi birë. Mimi ma jo është Nuk ka birë. birë, mimi. Mimi është. Birë, E, duhesh me bo diçka. A din, që me bo birë. U e mram një ide. Birë, birë është i bombën në rker, edhe unë po shkoj te Grandi, pe pres me durbi desa të afrohet të sheshi. Si të afrohet në kalablak, pja preki atë sustën e kuqe birë, edhe A, bën mimi, adin? E, të na une dal me deklarat e pranoj fajën, adin, vinë mediat, bëhet e madhe shte. Pse be birë kaq vepra të una ti jo be birë, jo ma let diçka. Ma let? Po mre, bëje ma let, pe eksplodojna në mal birë, ku s'ka njerëz. O jo be birë, jo me eksplodim, ma let. Ma let? Ha, po, e pe vjedhi një kamion birë me beton, edhe pja derdhi mimit krejt edhe pja pi formën e trotuarit. Birë, që kjo është ma i mirë. Jo birë, jetu ja qinune, shumë jetu ja qinune, ai qysh bre birë me beton e me detonim? Jo birë, veç dush mu da, dush mi a thonë ty, da, jo. Dush mu da birë. A di ma mirë vonë se kur, edhe ndarja pjesë e jetës. E, është mirë ti. E, hajde. Që ku jetë shfaleri, birë, që ky me. Që ky- kush është që ky, ja? Shfaleri, po që ky shko thuja, këtë gjezat në fytyrë, në gjeni bashkë aty thuja. E, As një të bardha? Hiq asnjë o birë, hiq, hiq. Po shkoj po ndona birë. Ndaj jo birë. E, pja them, e, me do krypën pi sheqerit, a shi thojnë? Qa është të birë, shko thuj, U ndo. po du mu da. U dova. Hajde, Ece. Nisu, nisu da jo. U do, Giza, u do! Po më pëlqen si titull që ke, me do krypën pi sheqerit. Qa po dridhesh? Eh? Allah, po dëgjomi. Po më duket kërkush nuk e kam nin. Ose s'po dëni me mni, ose veç po nini qa po dëni. Qëre, ma interesant në duket kush me kënë ka puthën në Big Brother, se do probleme që edhe për një me du të mi botë mëdhaja. Shkojna pak me do statistika. Nga, në vitin 2026, dhe më në janari dhe sot, kanë dek 8 persona në vend punës në sektorin privat. Dhe më thonë, nëse vazhdon që shtë, deri në fund vitit, Deri në 40 persona mujnë me dek. A në vitin 2025, do me thonë, për në sektorin privat, kanë dek, do me thonë, 32 persona në vend punës. Edhe, jam tu folë për njerëz, edhe jo, jo për numra. Popull sabërli, jam tu folë për jetën e, e, e një punëtorit shkret, që për një rrogë të lodhë, e rrezikon jetën e vet për me ushqy familjen edhe hyp maje ndërtese me zero siguri. E çka me bo ai shkreti që hiç bre zero be nuk është i rëndësishëm për pushtetin. Do me thonë, des punëtori në vend të punës, pronari shkon paraburgim në 24 orë. Edhe me u relaksu pak se edhe ka shumë ngarkesë. Edhe del prej atuit. Del se i ka do me thonë 100.000 punë. E ai që u dek viktima, ai në vorre. Popull sabërli jam tu fol, jam tu fol për dikën që kashatën e gojës, do me thonë e len, për mos m'u vonu në punë. Edhe i thot shpis, hajt se shihmi sonte. Për mos m'u pa kurrë mo. E, se se po m'duket se kam nin kërkush. Vazhdoni ju këqyni këtu fake-at, reality show-at. E këtu që po ndodhin për një me, edhe anashkaloni. Më falni, më falni se edhe një fola pak për këto farë ngjarje, për këto edhe që nesër a mas nesër, secilit prej juve mundet me ju ndodhë. Robt jau qifsha. Ju nëgjona! Ec, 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 bi këtu që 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 bëj me fut, vetë me, me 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 bëj stila din mu, ec. O Gigj, Qysh, qysh, qysh dhe mu i pëm, pëm, pëm të rëthën, a din që, a din qysh, që Gigja, për e komune, a din që une, çka Gigj? Për që, që, më shma rizonin, se me ditë çka unë nuk të vesh ty. Qa kem të fol? Po, ke të thonë Gigj që unë ty të kom tradhtu Gigj, a pe din? E, shme, shme ti pe, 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 pe tratën Gigjën me, me, me trotinet? Po jo be Gigj, po ke keq kuptu. E, pe normal që me keq kuptu, a me mirë kuptu tradhtina, qa me vone? Po jo Gigj, po e, kjo djali me trotinet mu ma bjen buken. Shpës, plus për buk për më tradhtën mua? Po jo be Gigj, po kjo është kësi Gigj që punon atje te buka, e unë në pauzë kur e porositi buken kjo mu ma bjen Gigj. A, kësi që bën delivery, a? Po, qasësh në Gigj. Gigjën e ti kur nuk tradhtoj Gigj, e, ma përpara e përvlej veten me ujë të vol Gigj, e, ma përpara e rrej veten me rref Gigj, ma përpara i shkuli flokët e mia njo ka njo Gigj. Te, te je oksigjeni jem Gigj, je frymorja, je ojre, je jeta, je frymorja, je dita, je drita, je nata, je terri, je krejt. A, dale bre, dale se më kolli Je, krejt. je vetmi njeri që më bën të lumtur edhe me buzëqesh n'jetë Gigj. Ata, ku je krejt. Ej, po du me ta lexu se kum shkru një poezi për ti. E mo, Gigj, mo, mo. A e lexoj? Hajde. E, pa ty, një si peshk i mërzitur. Kur qanë me lot brenda në oqean, ti e lule... Shtrydhe, Gigj. Shtrydhe, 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 shtrydhe që t'ja tibin. Të dua shumë me paq shenetën. Tjerat krejt me ren, dashuria ime e vërtet, Pesa Linda... Kaloj, veç pak. Gigj? Kaloj, veç pak se... Dëshe ki Gigj. Veç pak me mim se, ue, mim se e dhiva, ue, vrejta... O, mim, o, veç se po pritoj me vujt. O, mim! Që po ta dho temen. A birë. Fora be bire. Birë. A pesan se hire? O llojnë birë kur të shoh ty ka njerë po. Birë më ka ini përshtypje. Që edhe që të stanën që po më ndodhen, më ka po dikush se ire birë. Edhe ose mësyshe. Në garant birë mësyshe. Te pa peshe birë që e bo. Si Brad Pitti birë. Flokët e mjallta të zoni. Pare ke bo birë. Punë ti ke qitë në vi birë, garant mësyshe. A je të ma lujtë pak bira? Po je të ma qitë penal birë, gjëna mos me shëtu. Kush e? Unë e birë, unë e. E me dikush për trokit jashtë. Jo, jo, unë e, unë e qëtu në derë. Ha? Prit. Eh, po. E pse? Urime, urime djem, o do sheqeri pi kripes, o do gjigja prej mimit, urime. Faleminderit, faleminderit. Më duket birë, ajo u do pi meje, se qëtu ka fundi që di që ndodhi, aty nuk u gjak. Shka të birë, me në qeni do. A të dhim ti o birë? A, jo, hiq shumë mirë, ka shku plani për mrekulli. Mos fal be ti zha pembre për gjigjën ke pytja? Qa, habi, që më thëmë, për të marrë vesh, i në i. Jo, e birë mini diska në sy, s'po mi me jek. Qy? Ka pe kam birë, ka pja dyrt, ka pja... Po jo në kom, oj ljo. Qëri, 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 Po jo në kom, po në sy më ka jek. Nuk bën, ka dole, qëri. Po, birë, po largë më be. Ka dole, birë. Moja me dorën, moja të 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 Po veç ta pshtysh, ta shpejt. Moja bre, se e kam livri. Po e kam ikin. E kam ikin. Po ka dole, o vëlla. Moja veç aty, a e qing. O, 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 koma, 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 oj ljo. Po të më ka dole. Prit, prit, me marrë me kësi spray, spray. Oj ljo, qysh më e shprehu. Po, po, do, kuma. Se të botë shumë i Moja, ka dole, që si ka bërë, prit. O, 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 ku ku syre. U qetësum, u qetësum. O, syre, o, ku ku. Babi, O, ku ku syre. që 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 kishte janë? Bire ka edhe një sy, me tjetër në tishe. O, ku ku syre. Tjetër, O, syne, o, nuk bësha. Nuk jem ka shëmëre. për një mes pëse i shkoj i por dhe i syni birë. Ja, zirë krejt. O, si ku o, s'bësha. O, si o, kum ju vra, po do. Që bira pëse? Që? Jo, jo, o, dhe birë, jo, ne, një nga, të këm pru në klinikën ma të mirë në Kosovë, në klinikën gjermane të syrit. Allah e birë, inshallah ma në reqin gjithë sy. Se be po të bëj. Plëm kum ju vra. E bëse të s'ke vro, kur i ke pos dy sy, le mo me njo. Ha? Qysh? Qa dhe? S'fola unë birë, ta, ja, ma s'fola. Jo, ty se ty të niva të qetë. Jo, bre birë, s'fola unë, ai foli. Po, të të po. Jo, që e ka, ti që nuk je shërdua, vla. Ti vnojna e ti. Po, le, mirë, Po që Allah. foli? Babi! Ka dole vese, po di me folë edhe, tash ti vnojna syzat. Po, O, s'ka nevoj, s'ka nevoj për syza, o birë. Këto doktora ta hekin dioptrin me laser, a pëdin, i kom shok të babit këta. Ani birë, hajtë qëmni ma shpejt, hajtë qëmni ma Hajde, shpejt, që, hajtë, që, hes. hajde. Që, ku shkoj? E, O, birë. e. Hajde, ka doli. Hajde, ka doli. Shtetu që ti. Bir, a më shme bëj dhe mu një kontrol, bre? Po, birë, sa dush kontrol, a bi qa ki sy. Kam, kam. Në ki? O, Lauresha, djem. Lauresha, Lauresha. Hej bre, o djam, mos bëni bre ajgore, ktheoni. Ktheoni, mos bëni ajgore. E, Qa e ka lyp ti këto? Unë punoj këto, e, kush ka me bo kontrolën? Unë. Ma morë menja, doktori është të ju prit, mëni me vazhdu. Hajde, vazhdo, vazhdo. Bëj që ti, e veç drejt birit. Hajde, birë. Donjan, Donjan, bish pak, a mund e bish pak më kthy? Po? Që, që për den? Edhe më shmena që për tutna. Jo, bre, jo, jo, unë shumë e urtë jam, nuk e di pse ma keni qitë zonë e zi kështu. A din, deshta veç me të kallëzu që veç hatërjët ja lash terminin Liridonit. Se kur heq ai s'kish mujt me ardhë të me bu termin. E po? I qa pi vjen tash kjo për mu? A flej një orë ma shumë? Jo, bre, veç deshta me të kallëzu, a pe din? Jo, s'pe din. Po, ë, po du me të kallëzu që hala, do me thonë te mu, Okej, pe di, pe di. Më nëse s'ka deshta me ta munu pak shpirtin, se e di ta pe fillimit. A din qysh a ki munu ti dostit tem Liridonit? Qashtu edhe unë ty. E, a pe se qysh kthehen senet. Nëse jo sot, nesër, mas nesër. Hec, hec, mos më pengo, se po ta thiri sigurimin. Edhe hec piktuit. Jo, re, se ki alo orarin, se ki ky. Po shkoj unë. Lekadinga. Ja, synin e ke shumë mirë. Veç ta pastrova pak, kështu që s'ke, s'ke naj problem. A kështë me lukë dukati, doktor, faleminderit shumë. Hajde ta shohim a je tu pa mirë apo jo? A, a do të me pagu naj sen? Ta kry babaj do njetit, mos të bo më Ah, po qa dush, pra. Hajde tregom, cili numër është aty? O, Ti nuk po pashe mirë. Atje nuk është shkronjë, atje është numër. Hajde ta shohim këtë syrin tjetër? S. Ti nuk po pashe mirë. Ti ke nevojë për syza. Mo, mo, dok, mo, më së më qitë syza se ty me më një bojë, dok edhe duk nëse si Ismail Kadare, edhe, edhe pak gajlet e jetës, pak me bojë tash edhe syza, plus me nëjë njerë që edhe për lexoj shumë, edhe folët se s'ka për mu tani. S'ka lidhje, na kemi zgjidhje për këtë punë. Na nëse ti s'don të bëhesh syza, na dioptrinë mund ta largojmë me anë intervenimit laserik. A dhem më dok ajo? Jo nuk dhem, se ajo bëhet shumë shpejt, bëhet pa prekje, pa prerje, e bëjmë intervenimin laserik mrenda sekondash edhe shkon te shtëpia menjëherë. Pa gjak po kërgjë? Jo, jo, gjak s'ka hiç, se s'e prekëm syrin hiç. A mujna që tash me bo? Po, patjetër që mujna. Okej, pe bojna. Më fal, më fal, përshëndetje. Përshëndetje. Gixha jam, e, a, a mujna edhe unë me laser me bo me pa të ardhmen? Jo të ardhmen nuk mundesh me pa, po tashmen e sheh shumë mirë. E për shembull nëse du me pa të kalumen a mujna? E kalumja ka shku mo. S'mujna me bo atë. Ehe. E për shembull doktor po thojnë a din po kam qef me bo shumë i bukur i pashëm kështu a din. Ajo ka të bëjë me estetikë. Na këtu kemi të bëjmë vetëm me intervenimin në sy. E që për shembull. Djem, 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 jeni tu fol pa lidhje, po eci unë se kom me shku me një të pame. Ko, qy, qysh me të me shku në të pame pa pa? Mas pari dush me pa mirë të nej me shku në të pame. Nuk kam nevojë. Krejt qështu thojnë. Krejt pastaj kanë nevojë për syza, kështu që hajde të kqyri edhe ty. Hajde hajde çu çu. Po thua? Po po. Hajde çu. Edhe do të fillojmë tash me intervenimin. Do të përqendrohesh te kjo drita. Në kryet mbrenda disa sekonda, kështu që ti vetëm rri qetë, mos u frigo, vetëm shiko drejt, do të përqendrohesh te një farë pike kuqe do ta shifësh aty. Nuk ka prekje, nuk ka dhimbje, kështu që kryhet shumë shpejt, brenda disa sekonda edhe kryhet. Që përqendrohet te pika, tash do të fillojmë. Që u kry krejt, jemi në rregull. Shumë mirë. Shumë mirë u kry. Urime. Faleminderit. Artemi, që, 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 Artemi që të sjell, hala rrethone, këka. Që një shqiponje, birë, që një shqiponje, mëre, që e çfarë thaj paska, qërë, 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 qërë. Kujtu e po, kujtu e po, mëre ky? Zhdimin që ku ka bujsh të një perjestë? Kakao. Valla po shumë mirë, a dish po shumë mirë? Mu kam bo sy, do më thonë si me, edhe kur ti lajsh senet me, me shampon, edhe që vizllojnë, që ashtu po shumë. E, më e birë, e më, a thësha që kom i di bo sytë me fellë Shumë faleminderit, mira, qonja. A, a e një naj mjek për eshna? Po mire, po po. A t'ja kërsasim ja eshna të najtë? No, ta kërsasin e një t'i dhëmve këtë mrena të shti. Oh, oh, qërë ma studenti si me koni Austrisë, qërë janë zyza, kuj morë këtë zyza? Po birë kishin edhe optik të vetën mrena. Da. Birë, po s'muni me gjelozu, do më thonë. Që po pritni? E, a, a the kina me shku në të pame? Po, po, jo me mu kërkon jo. Jo, po kismet na me ty me sta sy të ri, që s'po shoh flok, bashkë në të po me kismet. Po, respekt është birë me ardhë, a din dy të me ardhë. E, respektin për kusheret e tu, birë, te kusheret e mi jo, birë, shkova në. Jo, jo, s'po shkon kërkon na mas teje. Po mo be birë se kam kushere bre s'bon. E ki pas, nuk e ki mo. Që ta shkallzojna që shbohet e pamja, kena me bo flok. Po, po, hajde. Qënë. Hajde, pri. Djem, djem, pen, shpak, pen, shpak. Nga një mirë. Kur ti na mrena, mos folni naj sen pa lidhje birë, se baba em e ka pos si vlla. Ai, ja, be birë, mos tani në birë, mos tani zënë të blesnej këtë punë. A të gjunë një më rritë, jam njëri që më rritë për roda. Birë t'ja po menon që na nuk di me shku kështë në qa? Snitch. E unë është një shikryt. Jo, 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 te mu munu mas pak të gjizë, te veç në mrena birë rren, në ta qitë naj kush naj cigare e merre, pen, qaq. E për tani bebi, a s'po beson mua që? Jo dhe birë për shtada ta thash. Skuqe me, por favor. Birë. Unë udhëheqi këtë pome. Unë jam rrit nëpër oda. Mos e boj dert. A më ki mu. Ti. Veç rri qëtu. Edhe priti njerëzt. A pe sheh që s'koka njeri gjallë. Kontento me. Bir, mujte me mi thonë qëto sene pa ma lu Kasandrën, pa i shti gishtat në gojë, a bën thjesht, mujte me ma thonë qëto. Qa kina bu mrena be? Që, a thashë bir, kam me mbo horë bre mrena? Ej, ej. Ej, Une e kontrolloj Gigjin. A u mërzit? Mos u mërzitni. A mërzitet? Mos u mërzitni. E kisha ru dikush jashtë që të kërit. E u mërzite bukurosh. Mërzi më s'poqi. Burra, shalla e ka pas dekën e, e, e letë. E ka shku letë. Ja! Dek letë s'ka! Bëllë rënë është, me dek pi deke. A din që thuj njerëz, jo po mohem, jo s'po mërzitem, jo vala po mërzitesh boll. Se nuk ka më rënë që me dek. Sidomos njeri kur dek. Rënë është. Mu m'pa dek një lepër një herë. Një, qështu o kun 6 javës, i, si top, i bardh, a din me një shlung xezë në shpinë, e ka pas vesht të nalt. Edhe kur diq, vesht i metën të nalt. Po pa ta mërzit boll. A din na e kena të fort si tradit, e kena të mirë, a din me shku te njëni tjetri, mi ashnu e shkryt, Qa me bo? Për njerëz, o fjolla, se shkojmë për lepuj na, te kërkush. Bire, jo, shnosh i krytën e. Shnosh i krytën. Mi gjëmë falë veç pak të këqyri që ki kryt. Shnosh e pas ka kryt. Oj luk, oj luk. Është një bank që të me ta hek, se kështë mi shnosh, mashallah. Oj luk, mëse po më të bërë oj luk. Dhe se ka rëzikonesh. A, jo, ty ben tipina, une, që tu, se une i këm të mija, të din kësi që i pështjeli, e për jo mërej, Një raket madhe kështu e pina bashkë, po të shkojmë nalt. A që e bjere, o kish në shkryt. A di ku kam ju që kiqa, në honë! Inshallah u konë dek me renë burra, edhe nëse jam kanë zona njëmët pi u verenin. E birë, hmm? si janë të folë heq për diçka? S'ka reagim. Halo? Alo? Mire? Hmm? Shën të në këshë si plume. Jo. A i dini një barceliet? Kur e shku Gjakovari, e ka bo gitarin elektrike me plen. Ja, a dini, a dini një me një pejan, një vec. Kur e shku te vorret, Ka thonë, s'pas ka njeri gjallë të. A, a dini një, i, se dini më doket? I bëj diçka tjetër, qëre virë. Mi gjë, qëre gishtin. Dhe ne më istoj, jo gishti këtë, jo gishti atë, s'ka si sene. Qëre. Hop! Po kështë? Po në ka kështë? Po kështë? Le bir. Hmm. Le bir se nuk ka reagim bir. Ka pëthëse që të gjendë. Po me le pëthësi. A mërzit atlet? Vllo, që kjo është pyetja ma, ma pa lidhje që bëhet në herë. Njeri që ka ndjenja normal që mërzitet bre kur des dikush. Nëse dhe se ka met me thonë qështu. Po dhe qysh ka met mu, mu mërzit, a je tu kuptu. Që qyre, kur po shkojke njeri në botën tjetër vonish, tani po të beshin men senët. Pse nuk e thërsha ma shpesh? Pse ju idhnova? Pse nuk i kom jep kohë ma shumë sa u kon gjallë? Tani qëto pyetje nuk lojnë me flejt. Mirë e ki qëto. A pe din dush mu dasht bre sa je sa është gjallë njeri dush mu dasht me të. Nuk duhet mu idhnu për pak e mos them për kurgjë hiç. E, çka thu be që janë të bata mrena? O, më paske habit be familjen, bre. Lale, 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 bre, lale, lale, se më të më të kalë diçka. Pasanej, erdh Arusha, Folke si njeri, si me kon i Shkodrës. Kur e më pa mu, u tut. Veç kur t'ja ka nis me ik, si kali. Tak, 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 tak. Jeta nuk matet me frymarrje por nga momentet që të marrin frymën. Në fund, nuk numërohen vitet por kujtimet. O bir, ja pas na qini unë më ka kap timi. Vazhdoni, vazhdoni ju. Vazhdo bir, vazhdo bir që të lojnë me, me, me kësa bëza. Unë, a? Po, po, te kjera në mirë moja. O bir, unë i të unë, hajtë. A bëz... Bedri, ti ma ine. Ja. Ja, Bedri, ja, ma, si të pisi ti kite ma ine, ne. Ja, biro, në biro, në biro, në. Ti, a? Unë, në biro. Hajde. Po, moja. Unë, apo? Po, të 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 mirë ti. Oj, lop. Aj, aj, aj. Ti, ka një lësh, ka ti, ha, më shma bërë kështu se ti e më ki, ha, një. Po, jo, biro, biro, në, unë, unë, ta kumë, unë. Po, Ktheu, ktheu. Qa bo për kjerë? Qa bo kjerë, bjerë? Tim, tim, tim është. Tim, herë timi, qa? Që dhe i kina bo me që qëri. Ajnë, more normal e lopë, ajnë të dosh me mytë në i këna. Bëj u birë, ja u the, u birë. A ti që po të bëj beqa, që ja u ka shnë u shkryt gigja, ku ka mundësi që kur njetë mos jo them. Kishe, mos na, mos na prish benen. O, çka ka do me na prish nejen? Apo na liron odën, dil jashtë. Hajde të lutem. O, o bazë është pa, djali i bashkimit jam. Nuk e njoh kush është bashkimi, apo del jashtë, apo e thras djalë. Dil jashtë. Dil be, dil mos na gjika, mos mos na prish lojën. Kop. A më shumë mirë kë ka i vorë. Hajde tash e lujna atë lojën me kapuça. Ja, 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 mirë, ja. Pse? Ja, po lujna afese. A, a beta? Moje ti, hajde. Ja, birë, të kime, se të ja nis. Moje, moje. Kojte në unë veshune. Moje, moje. Hajde, bir. Rruga, lirin ma fali. Jam ushtar i rrugës, Hapin se nali. Mimli. E kam një ide! A i thirim granimin edhe për t'ja fusim ka një sintish. I thirëm bre? Thire? Thirëm. Ue, edhe mu po më thirë dikush. Alo? Kush o? Që jam... Ku jena be bir? Në të pame be bir. Jena në të pame. Po? Jo, jo, s'ka bleta. Jo, jena të... E, qëta është vijone? Po që të më shku. Gjithë ditën, po, në lëmu. Po? Aha. Ja, e po hajt, që po vi. Mim ti, e? Po, që është tash, veç një zë të kryje dhe po vi. Hajt. Hajde që. Moje bir. Kur po një vrapëm shkoj që. Hajde. Moje bir, moje. Unë e? Po, po, bir, Hajde. se që të janë i zgjedh. Hajde. Ti bir. Ja. Kozi. Vala be, të thashë ma, bedre, më shma, i që ka shumë atja, i po dola që i, na lupa kom lo. Ja, ja. Kë, qyre kë këshën e s'po di shë. Moje ti pak, moje, jo, jo, o e mirë, moje, më së, më së më ka mu, më së më ka bi se unë mita që të i dash. Giq? E. E, me s'ki me më thonë ti mu naj sen Giq? Jo, këtë me të vjetra, që bënë ti, që vyta, ka naj sen të reja, jo e. Pe je be Giq, nuk po menej kështu me vetë qysh je i mirë qa bone mirë ti qysh je nuk ka kërgjë të re Giq, nuk po menej që të senin Giq. Po po menej, më s'ki me më thonë naj sen për gabimin që e ke bo Giq. Falma be koja nënën se Po mo bre Giq qështu, po mos ma prish Giq, se unë vetë doshta me thonë krejt dhe në fund Giq, kuku. Prit Giq, pe fillimi pe anisi Giq. Hajde. Per gabimin që e ke bo Giq. Po ta foli. Ma, ma për lëk nuk bëhet, falma. Cilin gabim? Qysh, cilin gabim giq? Gabimin që e ke bo giq? Gabim, cilin, s'po di, kur, kur pas na bo një gabim? Sot gab, giq, a pe din gabimin që e ke bo giq? Sot e pas na bo? Po de giq? Po falma de? Po po de giq, ta fola gabimin që e ke bo giq, ta fola. A pe kupton tash? Faleminderit. S'kam mo gabim. Jo be giq nuk ki, po kejt gabimet giq që i ke bo dhe sot, kejt po t'i foli giq. Faleminderit, ha? Me tani. Mos e bë fëmijë e. E giq, He, a din qysh? fal. Këm me nuk giq edhe di qysh, Po. na jena njerëz giq, a pe din, edhe gabimet janë për njerëz Po. giq. A pe Thojnë gabimin e sotit mos e le për nesër. Po giq, edhe gabimet janë për njerëz giq, edhe di qysh giq, tash, a pe din, nuk ka rëndësi be giq tek e fundit, ka rëndësi që na duhemi giq. Po. Ne vellaj na jo që duhemi po shkullove për një tjetër. E, po kishe më kot? E, pakoj giq, ama pikzimi. Hajt kesh. Hajt kaj. Giq, Ha, po ta fola giq se përfundim. faleminderit shumë. E tash giq, Kap me. kanë giq. Kap me fort veç. Jo giq, jo, se... Kap, kape, kape edhe mos mal shakur. Jo be giq, kanë giq. Dorën kap me. A, po giq, qysh nuk ta kapi dorën giq. E, qa me bo tani giq? Kap me dorën. Po giq, Po shkena me shëtit. po giq, anë giq. Hajde, quti e fora. Po, mama qonë të giq. Po e mëre. Hajt giq. E, a po shkojna? E, për Jo shembull. giq, unë e ti det. Kush është? Unë, unë e virë, unë. Kush e? A dhe këtë që ka të kesh mund të... Kush e? Unë e birë, unë, unë. E dikush për trekit jashtë. Ej, inshallah s'kena më dëkna. Kush e? Unë e birë, unë e kësida. E dikush jashtë. Oj, Ku e, ku e qëtu? Ka Arre se dole. kena me të bo glans. Ka dole, bre. Po pritë. Mos e des! Mos e des, bën! Kjo të lujt njerëz për ta kmati herë. Mos e pagim të komeditë. Po ne kishe, mo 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 se pse mo. Brello. Qa mi bo bol? Po, ila, mos e hapë. Po shallon se. Hajde, aksion. Po, më falni. Mos e hapë. Zilja ma e leta kështë. Të vishën mrena rrem, birë, në të vetë najkush na i ka një. Po mujna. Sku qa me më tha muti. Skuze mua, thoj. Se u thonë ka dy. Kontentës, sku qa me mujtë e birë pa e lu kasanda në kakok dhe e me një kokë. Tap tap tap. Deshti me hup momentin. Skubi du tap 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 tap. Shu, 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 shu. Hajde. Hajde. Apo, a? Jo, po ti, ajo po e pak. Po, po ti dini shumë mirë, kena përcjell topin jena, tani kena kalu pa jo. Po, me mujt me Nëse e kanë sigurisht. Ajo që me ti pive. Këtu. Jo, për mërzit që i bol. E din bëll mërzi. Nuk, a ka ma keq se me dek njeri. E din, nuk ka ma keq. Një dek ka pi dek, e ju e dek, shke e dekës. Bo isha bre, bre qita dorë, bre. O, që ka të gëzonë, të lolo. A ka ma keq se me dek njeri. Një idiot. Shumë po i rëshit atë pomë. Shki mund pa dek një lirë për njerë, gjashtë javsh. Shumë më pa ta mërzi. Që të mujta. Ma nej. Mund pa dek një lirë për njerë, gjashtë javsh, se kun të po lakë që shtu i bërë. Shumë më pa dhim. Për ne kena dhe të... E vazhdoj si kur që shore. Pa na e kep. Çfarë muti? Ku, ku... Mund pa dek një lirë për njerë, gjashtë javë që kun, i bërë që shtu të po lakë. Vestenal ti ka po që dhe kur diq, diq me vestenal. Për njerëz a fjole, se për li për soar kush. Që ta më në kryte. Që dhe... Oh, Allah, kështu që në gjak. Për t'ja se peke... buj, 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 buj. Mos e mërzit një burra, sholla ka pas dekën e letë e ka jesë letë. Ja! Dek letë nuk ka. A që ato e di. Qupi, qupi që ato këtu. Jo, dhe që të të kjece. Që të të kjece ti, se po kesh mu. Hajt, që jeni unë, hajt, mos nalë. Hajt. Se po kesh. Se e mire, boni. Ai luj me, atë atë luj me kapuqa bir. Ja, birë, pe lujna. Moj ti bak, moj jo që. O e mirë, moj më shumë, më shumë ka mu, më shumë ka bi se unë myta i këtë i desh. Jo. Ba, ani kështë, je, je. Ti, ti. Bi, po, po kesh. Fal, fal, fal.